që qusë të nderuar mirëdita. Nisim tregimet e pasdites në programin ton. Ky është një emision shumë interesant që tregon raste dhe ndodhje të ndryshme në natyrë, në punë, në det dhe shumë vende tjera. Tregimi na vjen nga një zonjë e cila kishte kaluar ditë pushimi të shkëlqyera në Afrikën qendrore. Tregimi i saj nis kështu. Të nderuar ndjekës dhe administratus të këti programi. Kam pas raste ju dërgoj vitin e kaluar se si më kaluan pushimet dimërore në vendin më të ftohtë që kisha vizituar në Grenland. Por sot do ju tregoj se si kalova me pushimet verore në Afrikën qendrore që vizitova me kolektivin e punës ku punonim. E kishim si dhurat nga punëdhënësi, unë i cili pagoj të gjitha shpenzimet e pushimeve. Për këtë i falenderojem se janë të shkëlqyer si punëdhënës. Unë jam një zonjë 33 vjeçare dhe jam e punësuar si dhe e martuar, por akoma si jemi prindë. Buri ka përparësi karrierën e tij, ndërsa unë do doja, por akoma jam në pritje. Nëse, siç e theksova, u bëm të gjithë gati për ditën që kishim saktuar të nisemi dhe atë ditë të gjithë ishin në kohë. Bile punëdhënësi qeshte me ne, e thoshte sikur të ishit kështu të sakt në punë e të vini çdo herë në orar sikur sot. U nisme me aeroplan dhe brenda 2 orëve arritme në vendin që kishim rezervuar përmes agjencisë turistike të qytetit tonë. Atje na kishin dal personeli i vendit turistik dhe ishin shumë të gëzuar që na pa në aq shumë në numër, se ishim plot 50 veta nga ndërmarrja jonë. Kishte meshkuj dhe femra që na kishin dal në pritje. Për çudi e dinin 2 veta gjuhën tonë. Me njëherë isha e interesuar se si e dinte gjuhën tonë njëri që ishte më afër meje. Zonjë e nderuar, unë kam studiuar në Universitetin Turistik të vendit tuaj në gjuhën e juaj dhe sigurisht që do t'a di gjuhën e juaj të shkëlqyer, e që unë e respektoj si shtetin tuaj, popullin dhe kulturën tuaj. Thash me mend, pas ke kaluar mirë me duket, por ati si bëra za. Me një shpesi dhe saksi të çuditshme, na sistemuan në vendet tona që do qëndronim për 10 ditë. Na njoftuan me vendin i cili kishte dhe një pjesë ku dilte në det. Më pëlqej shumë si shqiqim i parë që pata. Na tërheqën vërejtjen që mos të largohemi shumë në det se ka peshkaqen. Dhe po ashtu, brëmjeve mos të dalim vetëm në vende ku s'ka banor, ose të dalim natën në shëtitje se ka kafsh të egra, dërsa ditën nëse dilni duhet të jeni të shoqëruar nga roje se kur nuk u dihet kafshve të egra.
kalonte koha dhe bëm plot 4 ditë dhe unë kisha bisedë me shumë me këtë që dinte gjuhën time. Dhe pyesja për çdo gjë, për popullin, kulturën, jetesën, me çka merren e shumë gjërat të tjera. Por kur nuk e kishte bezditë me tregonte në detaje. Një ditë po rrinim pas dite dhe po shijoja detin dhe qetësin që kishte uji i tij, i cili pothuajse nuk lëviste fare. Çuditesha, isha në mendimet e mia kur mbas krave më kishte ardh bashkëfolsi dhe mi mbylli syt dhe më thot që nëse e gjen kush jam, do kesh një shëtitje në det me lundër. Por në gjuhën angleze e që unë edhe atë e kuptoja. E dija se kush ishte se njihja nga zëri, por që ta bëja më interesante, i thoja po prit, fol edhe diçka dhe kësi bisedash, ndërkohë që lëvizja krahu im takoj diçka që më bëri përshtypje dhe e dalloja që ishte shumë i plësuar. I tregoj se kush ishte dhe me tha, fitove udhëtimin. E pyse ku do shkojmë, ndërkohë syt më shkonin te vendi ku krahu im preku dhe ishte edhe në dukje që kishte plot mallësi në atë vend. Ja të lëndrojmë pak në këtë pjesë të detit tonë, më tha, në atë moment sikur filloi të frynte një erë nga deti dhe më duke që kishte nisur të vinin dalg në fillim të vogla, por gjithnjë dukeshin që po rriteshin. Me gjithatë u nisme në udhtim që kishim në plan të lundronim afër bregut se kisha frikë të ikja më largë. Nga kabina veshtroja ka lundronim. Njerëzit që po iknin njën nga një, nga deti se ishte dhe koha që nuk bëhej ma plash, se ishte mbas dite e vonë. Nuk e di, por në mendjen time ishte takimi i krahut dhe gjithnjë më shkonin synë tek ai vend, por më duke që vetëm zmadhohej. Ndoshta ma blente mendimin tim që kisha në mendje, po sikur të bëj një hap, a do ketë hapin e dytë, mendova. Ecme gati një 10 minuta, jo më shumë, dhe tani deti u trazua sa që lundra qohej dhe ulej në dalgët e detit, sikur trungu i that i ndonjë peme. E dija që së shpejti do përfundon të otimi dhe për mua ishte shansi i fundit. O të bëj hapin ose të dalim në breg ku ishim. Disi dora më shkoj vetë dhe unë bajta për te të shoh se sa ishte. E di që mu rotullua lundra, por se dija a më të vërtet apo në kokën time ishte një dodhi e til. Kishte pas të njëjtin mendim, si unë dhe nuk humbi kohë dhe e drejtoj në mallësin e ti, sa që tani dukja ishte shumë e vështirë. Me gjithat nuk u friksova, por u vendosa në një vend që të jem e sigurt që zdo me rëzoj dalga e detit dhe vështroja veprimin si do bëhet. Nisë dhe depërtimi, por në një moment e ndalova me dorë dhe i them, mjaft se nuk
shkon më tutje. Më ndëgjoj dhe aty në atë vend bënte manovrat. Por ishte vala e detit që shkaktonte depërtimin më shumë dhe unë vetëm bërtisja në atë moment. U ula në gjunjë që të jem më stabile, por edhe në atë pozicion vala e detit bënte të tijen dhe shkonte gjithnjë më tepër. Lotët nga syt e mi s'kishin të ndaluar, pak nga dëshira, pak nga dalgët dhe dikur e përfunduam udhtimin. Për mua ai udhtim në ato dalgë të mëdha ishin të pa harruara dhe shumë të këndshme. Kaluan edhe ato 10 ditë pushim dhe kam pas rast të bëj shëtitje në përdet, por në dalg të qetë. Tani vitin tjetër përsëri kam dëshirë të vizitoj ato vende, por këtë herë ndoshta me burrin tim, se kolektivi me siguri nuk na qon dy herë në një vend për pushime. Si të qovë, do ju tregoj nëse ndodhë këj udhtim. Shiqus të ndërruar, këj ishte tregimi i zonjës se sa kaloi në pushimet që pati me kolektivin e punës. Faleminderit që na ndiqni dhe qëndroni me ne. Vazhdoni edhe me tutje.